Ebu Musa u shku një herë te Omeri radiallahu anhu edhe ka dhënë selam te dera 3 herë, edhe ka kërku leje për hyrje 3 herë. E Omeri radiallahu anhu nuk i ka ni, edhe kjo u kthy. E kur e ka pa Omeri ka thënë pse u ktheve? Të ktheva se Rasulullah alayhi salam ka thënë kur doni me hi dikon, japni selam edhe kërkoni leje 3 herë. E nëse nuk u japet leje, nuk ta kthen përgjigjen hiç, ose thot jo, ose nuk ta kthen përgjigjen hiç, si në këtë rast. Atëherë ka thënë Muhamedi alayhis salam mos heni, ktheno. E unë për këtë arsye u ktheva. Këtë hadith po get Omer radiallahu anhu se ka një kor. Tani ka thënë Omer radiallahu anhu ka thënë ki me pru argument për këta që po thu, ose ki mu dënu që po thu ka thënë Rasulullah alayhis salam edhe në spedi. E u shku Ebu Musa, u shku të sahabt, duke u ngut se Omeri ka thënë ose ki me pru argument për shka ka thënë ose ki mu dënu. E kur e kam pa sahab që po ngutet, ka thënë çka është problemi? Ka thënë i kum thënë Omerit kështu. E Omeri më ka thënë ose ki me pru argument që ka thënë Muhamedi alayhis salam këtë fjalë, ose ki mu dënu. E Ubej ibn Ka'b i ka thënë le shkojnë në rinia, nuk ka nevojë me shku pleq të sahabe, dhe në atë kuptimin krejt e din këtë hadith. Le shkojnë në rinia, shkojnë të rritë të kallzojnë Omerit, në atë kuptimin krejt e kanë ditë këtë hadith. Krejt çka po dojna me thënë për këtina, kur dojsh me hi dikon, thuj 3 herë selamun aleikum, edhe kërko leje. E në qofë se nuk japet leje, ktheu. Mos hën. E dyta, ke kushke, mos kujto që i din krejt. Omer radiallahu anhu nuk e ka ditë këtë hadith, e ka ditë 3 të sahabëve. Kështu që ke kushke, ka mundësi me tik diçka, mos kujto që i din të tanat. Mëso çka të mojsh, e praktikohet çka të mojsh për traditës Rasulit alayhis salam, e kur mos pretendo që i din të gjitha.